Në fund, Paloka i duhet gjua, jo dhe trepqa! Djemë të isa bëletinit e ngretën kupën në Vlorë. Basketbolistët e Trepqës triumfuan në finalen dramatike kundër Golden Eagle Yllit me rezultatin minimal 66-67. Në një ndeshje me shumë kthesa në rezultat, Therandësit arritën që të krijojnë përsi prej 13 pikëve. Megjithatë, Mitrovicasit në 5 minutat e fundit e filluan përmbysjen me 3 pikëshat e Mikaelit Musiç dhe Drilon Hajrizit. Ndërsa bashkëtari tyre, Darnell Edge, mori përsi për përfundimin e aksioneve të radhës, ku regjistroi 7 pik, në mesin e tyre 3 pikëshin 7.5 sekunda para fundit. Amerikani u shpall lojtari më i vlefshëm i garës, pasi u hoqi Trepqën në titullin e parë të saj në Ligën Unike dhe trofeun e tretë të sezonit pas Superkupës dhe Kupës. Edhe këto dy të fundit, minatorët i fituan me rezultate të ngushta dhe në mënyrë dramatike. 2 minuta para fundit të Superkupës ndaj Pejës, Trepqa ishte duke pësuar me 5 pik dalim, por deri në fund nuk lejoj kundërshtarët të shënojnë asnjë pik për t'i përmbysur me rezultatin 78-76. Me 2 pik dalim, 71-69, Gjelbër të Zend fituan edhe në finalin e kupës ndaj Sigal Prishtinës që u zhvillua në Gjakov. 3-3 është fituesit e kupës së Kosovës.